besoj se ky grup, jena shumë një grup bashkëpunus, ky grup besoj që ka me pas ndikim shumë të madh për komunitetet, jo vetëm në komunën tonë, por komunitetet edhe në komuna tjera, që do të thotë se ky grup po mundohet me bëj një lloj bashkëpunimi të hapur dhe për me tregu që do të me bashkëpunu gjitha komunat, jo vetëm komunën tonë, dhe du të më angazhu shumë grupe vullnetare për ndikim të në çdo komunë të Kosovës. Jonida, qysh e mendon këtë pjesën e projektit, në cilën pikë, nështë realisht menon që kemi ma shumë nevojë si komunitet. Kur po thëmë si komunitet, jo veç një komunë e caktume, mirë po një diçka që ne si shoqëri realisht kemi nevojë. Atëherë puna jonë është me shumë komunitetet të ndryshme, edhe mbi të gjitha qëllimi i këtij projekti edhe qëllimi pse na e kena zgjedhur këtë projekt është se të rinjt e sotshëm ka nevojë që me marë ma shumë e konë ma të shoqënushëm ndërmjet veti, me pas ma shumë respekt edhe për komunitetet e tjera, për komunitetet e ndryshme, edhe ka edhe shumë gjona tjera që na kena në këtë projekt, edhe pse kena zgjedhur, se menoj që është një projekt që ka me pas një ndikim shumë të madh për në çdo aspekt. Në moshën cilën jeni ju edhe në fazën cilën jeni ju, realisht është shumë lehtë me u përfshi në gjona të tjera, në aktivitetet të tjera, cilat nuk kanë për qëllim nështë ngritjen, profesionalizimin edhe më tepër aktivitete arsimore e kulturore, nështë më tepër në aktivitete relaksi ose diçka tjetër. Qysh ju bën kjo me undi që në mesin nështë një pjesë të konsiderueshme të të rinjve, po e gjeni vetën këto, është kjo një lloj përmbushje që ju e përjetoni? Për neve është përmbushje se na jena përfitues si projekti. Na përmbushme vetë karakteri ju përmbushet, sa më shumë na marrim pjesë në aktivitete që nuk janë veç domosdoshme si shkolla, ato janë përmbushje për neve. Se na mësojnë asane treja dhe më mësu se anë treja është shumë ndjenje mirë, për mua shumë ndjenje mirë. Se që tha shkolla janë shumë bashkëpunuese, edhe nuk është projekti po që na po marrim pjesë, na marrim pjesë edhe shumë projekte tjera. Edhe domethënë na kena shumë njohuri që po besojna që kena me mujt me i shfaqet na qysh i kanë shfaqet atje tek ne që me bën ndryshime shoqërinë tonë. Na kemi zgjedhë aktivitete ndërkulturor me qëllim që na mos me bë dallime etnike, ndërkulturore, mos me pas këtu urrëtiet vllazveti, mose normal, gjona do të me mend kalume, na jena gjenerat që kena me vazhdu përpara, shoqëria jonë komun bën me këtu komunitete dashtëm apo nuk dashtëm na. Shumë e bukur ishte kjo analizë shumë ngjyra. Po e kemi marrë për masi e kemi një projekt ndërkulturor, na e kemi patjetër që kemi përfshi disa komunitete që gjenden në komunën tonë, edhe kena mendu që njëzë shumë gjyra e përfaqëson shumë mirë projektin tonë. Dhe më thonë, na jemi gjithë njëzë, vetëm se kemi disa dallime me zvete. Po dallime nuk janë të thoja, që që thashtë thonë, na jemi të mundu që kjo projekt me ndiku edhe të si të na, si të gjenerata që kanë marrë pas neve, si të gjenerata që kena me punu me ta, se po besoj që ata kanë me qenë pak ma të vegjël se na ose moshën tonë, edhe po mendojna që kome qenë një projekt që për një me kome ndiku, se unë thash, neve na vinë në shoqëri që kome pas ndryshime për neve, që na mi pas hapat, jo të gatshëm, po me pas hapat rregull ku na kena mi vendos bazat e karrierës tonë.